rrugës. Megjithatë, për të kuptuar pak pritshmëritë që publiku do ketë apo për të kuptuar pak përplasjet që mund të ketë midis të dhënave të censusit që me sa duket do të bëjnë jo të pavlefshme, po të parëndësishme, të dhënat paraprake të matura gjatë çdo periudhe si për numrin e popullsisë apo edhe të dhënat të tjera që mund të jenë zyrtarizuar nga instati ko për para se të bëhet censusi. Mendoni që mund të ketë një përplasje, një kontradikt midis grupeve të ndryshme të interesit që deri dje kanë punuar me disa të dhëna që kanë konsideruar zyrtare dhe sot do të shohin në një kohë kaq të shkurtër disa të dhëna të tjera. Do të presin, shumica mbas e presin një konfirmim të atyre të dhënave që janë konsideruar zyrtare pavarësisht se paraprake nga instati apo nga institucionet të tjera. Nuk të ketë konfrontim sepse do të shpjegohet çdo gjë shumë qartë. Pra, metodologjia do të shpjegohet shumë qartë, mënyra se si do të vlerësohen këto statistika do të shpjegohet shumë qartë dhe vlerësimi apo rillogaritja do të bëhet përsëri nga Instituti i Statistikave dhe përsëri do të ketë një shpjegim të detajuar. Pra, nuk do të ketë konfrontim. E njëjta gjë ka ndodhur dhe në vitin 2011 në krahasim me censin e vitit 2001. Në vitin 2011, në bazuar në rezultatet e censit, u bë një rivlerësim i popullsisë nga viti 2001 deri në vitin 2011 dhe të gjithë statistikat u rivlerësuan në bazë të kësaj shifre. E njëjta procedurë, e njëjta metodologji do të ndodhë edhe tani. Dhe përdoruesit, sidomos përdoruesit profesionist e kuptojnë dhe janë të do të thoja të familiarizuar, por janë të informuar në lidhje me këtë. Kuptojnë diferencën, kuptojnë cila është shifra që lë pas dhe bën të pavlefshme. Le të themi shifrat e tjera dhe me sa duket ato që do dalin nga censusi. Por çdo gjë do të sqarohet dhe do të ketë një shpjegim të detajuar metodologjik në mënyrë për të mos lënë hapësira për keq interpretime apo për keq informim të publikut. Do të shpjegohen në mënyrë publike në momentin që do të publikohen të dhënat apo në mënyrë publike do të shpjegohen në momentin që do të publikohen të dhënat kryesore, do të shpjegohet dhe metodologjia e llogaritjes së të dhënave kryesore dhe në vijim deri në muajin tetor nëntor, sepse llogaritja e indikatorëve do të vazhdojë pasi ne kemi planifikuar që të publikojmë të dhëna deri në nivel bashkie dhe pyetjet të cilat janë pyetur në pyetësor, nga ato do të prodhohen statistika në nivel shumë të detajuar, e cila edhe kjo kërkon kohën e vet. Dhe për këtë do të kryhet përsëri një shpjegim i detajuar metodologjik. Ndërkohë, për interes të studiuesve, për interes të kërkuesve, të akademikëve, ne do të kryejmë disa analiza të thelluara bazuar në rezultatet e censit. Disa analiza të cilat jo i gjithë informacioni merret bazuar në ato pyetje të censit. Por gjithë kjo gamë e gjërë informacioni do të shërbej për shembull për të analizuar në mënyrë të detajuar statusin e punësimit në Shqipëri. Si është ai sot, si ka qenë ai në censin e kaluar. Do të studiohet në mënyrë të thelluar lëvizja e popullsisë, por si lëvizja e brendshme, ashtu edhe lëvizja e jashtme. Do të studiohet në mënyrë të thelluar statusi i edukimit, ku janë të angazhuar, në cilat lloj biznesesh janë të angazhuar. Grup moshat të cilat janë aktive, pra do të analizohen dhe shumë studime të cilat do të jenë vërtet me një interes të veçantë.